Do të bëj një pyetje të drejtë për drejtë, meqense ka parë edhe shumë reagime, shumë lajme për ta ndarë pak të vërtetën ndoshta nga ajo që të ka ndodhur edhe atje. Ka një krisje mes Zotit Meta dhe zonjës Kryemadhi, flas politikisht gjithmonë. Po mendoj që këto janë këtu pastaj futemi tek konsumi mendoj unë Politikisht flas gjithmonë. ky mendoj unë që është konsumi i theshe themit publik që nuk e di se sa kjo lloj bisede i vlen votuesit të partisë lirisë më falni, në të njëjtën kohë mbështetësit apo atyre që fillojnë dhe shikojnë veten në këtë drejtim. Mendoj që debati aktual i partisë lirisë duhet fokusohet tek ajo që ne mund t'ju ofrojmë qytetarëve. Ne për hir të vërtetës po punojmë për një program shumë cilësor, që është programi 5 prioriteteve tona, ku për herë të parë gjykoj unë po flasim për tema të cilat kanë një rëndësi shumë të madhe dhe që nuk është se të paktën ne si Partia e Lirisë kemi prekur në këto nivele më parë, patjetër kemi folur për arsimin, për shpopullimin, për bujësinë, cilat janë temat prekura nga Partia e Lirisë, por për herë të parë ne flasim seriozisht për një temë që i prek gjitha familjet tona, që është çështja e pensioneve, për të shkuar në propozime konkrete, por në të njëjtën kohë po ashtu konkretisht Partia e Lirisë sot është angazhuar në një debat se si strukturat e saj në mënyrë organizative të jenë më përfaqësuese për qytetarin, sepse në kohët ku ne sot po jetojmë, e thënë kjo nga eksperjenca, kur gjysma e njerëzve me cilët ne kemi punuar deri para 2 vitesh nuk ekzistojnë më në Shqipëri. Pra kanë emigruar, ju i dini shifrat e emigrimit janë nivele alarmante, edhe ne duhet të ridimensionohemi, të rimendojmë se si mund të jemi më efektiv, si mund të angazhojmë ata brenda strukturave tona, qoftë kuptimin e ideve që mund t'japim, po në të njëjtën